Vitality Vibes me Ilvi Begollin në Top Albania Radio. Ja ku rikthyem miq, jemi on air në valët e Top Albania Radios me doktoresh Mira Ziçishtin, mjekë fiziatre dhe Endritin, fizioterapist i specializuar për kolonën. Doktoresha, a kemi ne statistika në Shqipëri për sa i përket numrave të fëmijëve që janë me skolioz? Pra kemi një studim, jemi një popullat të cilët na kanë bërë një studim, kemi numra? Me dijenin time, ja. Ti e di shumë mirë që kemi qenë bashkë para 2 vitesh në Elbasan ku Komisioni i Shëndetësisë të Parlamentit mblodhi dhe na nxori nga ministria na nxorën ca shifra prej 837 skoliozës të diagnostikuara. Jo. Kur ti e di shumë mirë që 837 i kanë parë vetëm edhe doktoresha. I kemi nga Muslimshiri deri te 1700 veta me skoliozë. Problemi është që sa janë të diagnostikuara dhe shkojnë te mjeku familjes, dhe kjo është një gjë tjetër që duhet theksuar, sepse shumica shkojnë në ente private dhe nuk marrin nuk klasifikohen si një diagnostik që shkon në mjeku familjes. Për te i batutës nuk është gabimi i ministrisë, por problemi është sa regjistrohen nga mjeku familjes që kanë një deformim tillë. Në fakt, për kuriozitetin e ju të dyve, do doja t'ju informoja që Ministria e Shëndetësisë është në një proces depistimi për skoliozat dhe po mendojnë që nga shtatori i këtij viti të integrojnë një program ku ne mund të arrim të identifikojmë fëmijët me problematike të skoliozat. Besoj deri kur të realizohet, po kjo është lajm për të thënë dhe besoj që do ndërgjësohen edhe mësuesët, edhe familjarët, edhe prindrit, edhe fëmijët vet për mënyrën se si mund të identifikojnë një problematikë të kolonës vertebrale siç është skolioza. Përshtypje që dhe fëmijët vet thotë kanë shumë informacion dhe mund të ndërgjegjësohen, padyshim që roli kryesor është i prindërve, që dhe ajo që mund të theksoj më tepër është që duhet të drejtohen te specialisti për të marrë trajtimin e duhur. Është ajo që tha dhe Endriti, jo çdo kush, dhe ne nuk mund t'i rekomandojmë një kategori të caktuar pacientësh të vegjël ushtrime nga një person që nuk është i specializuar. Kjo është kryesorja. Në qoftë se ne duam që puna jonë të eci ashtu siç duhet, edhe që të kemi sukses në punën tonë. Doktoresha, ka një zbulim shkencor midis trajtimeve ortodontike dhe skoliozës? Pra mendohet që ka një lidhje midis dhëmbëve dhe skoliozës? Mbase edhe mund të ketë. Unë nuk kam shumë informacion për këtë, po duke ditur që çdo gjë në trupin tonë është e brëndshme dhe e lidhur. Edhe e lidhur, pse jo, edhe kjo mund të ketë. Mendohet edhe fakti që edhe këtu ka diferenca për sa i përket ortodontisë. Edhe skoliozën nuk e bëjnë të gjithë, pavarësisht se ne thamë që është karakteristike më tepër për vajza, nuk e bëjnë një pjesë e konsiderueshme, por nuk e bëjnë të gjitha. Atëherë mund të ketë kjo një lidhje. Se mendohet që këto dhëmbë të cilët mund të janë pak më të dalë më përpara, dhëmbë të cilët nuk janë kështu si uniform, po themi kemi çik stërdhëmsh, për shembull, janë shenja ose probabilitete të cilat ne mos ta kemi këtë nopullën dhe kafshimin shumë korrekt, dhe kjo na ndikon tek kolona. Madje ka edhe një studim tjetër që thotë edhe pacientët që kanë probleme me syt, pra një sy strabik apo një sy i cili nuk është shumë i përqendruar, është më i lodhur se sa syri tjetër, pra një sy që nuk është shumë dominant, mund na shkaktoj një skolioz. Ajo më tepër janë të lidhura, mendoj unë, me mënyrën pasaj se si orientohet fëmia pra, në jetën e përditshme, dhe për forca ai patjetër do mbaj një posturë jo të saktë, do drejtohet gabim. Po që kjo të ndikojë direkt te skolioza, ngelim prapë te fakti që a ky personi që diagnostikohet me këtë problemin në jo, se ka edhe një studim, ka edhe një studim tjetër që thotë që problemet me skoliozën mund të vijnë nga problemet e këmbëve. Për shembull, tek fëmijët që kemi këmbë dystaban, dikush që ecën çik më të gishtave, dikush që vendos një pjesë të jashtme të këmbës në mbështetje krahasuar me këmbën tjetër dhe na sjellin edhe këto problematika. Kemi një lidhje shumë të ngushtë ndërmjet personave të cilët kanë një deformim të kolonës dhe me problemet e shputës. Por
problemet e shputës mund të sjellin jo drejt për drejt deformime të kolonës, por duhet kemi parasysh të personat të cilët kanë një asimetri, pra kemi një disbalans si pasojë gjatësisë së gjymtyrëve. Ndërsa të personat të cilët janë dystaban mund të sjellin skolioza ose më sakt postura skoliotike, të cilat mund të duan kohë dhe mund të korrigjohen shumë kollaj. Por jo direkt një dystaban mund të diagnostikohet, mund të sjellë një skoliozë lumbare për shembull. Ndërsa të personat të cilët kanë probleme artikulacionin temporomandibular, ka studime goxha të mëdha të cilat e lidhin këtë problem me problemet e qafës, të cilat mund të sjellin një pjesë të deformimit në zonat e sipërme të kolonës. Por prap duhet parë se çfarë moshë mund diagnostikohet kjo gjë. Pra unë të them që është një dhën shumë e mirë për diagnostikuar pastaj më pas kolonën, sepse ka shumë mjek të cilët thonë modifiko mënyrën e kafshimit dhe mund të modifikohet e pjesa, por është e vështirë të modifikohet kolona nëse ajo pastaj ka iniciuar një skolioz. Dok. Pak a shumë ne e kishim për skoliozat idiopatike, ose skoliozat e tjera. Po, ka forma të tjera. Ka forma të tjera që ka forma të tjera. Dok. Një pyetje. Nëse ne nuk marim trajtimin e dur në kohë, situata përkesohet apo nuk është e thënë? Këtu do thosha që nuk kam një përgjigje 100% të vërtet, sepse pa dyshim që ne në qofte nuk marim masat, pa tjetër që gjëndja mund të përkeqësohet. Po, në literatur kam lexuar që ka dhe skolioza idiopatike, që pavarësisht se ne marim masa shumë të mira që në fillim, ato bëjnë një jetëri jo të mirë, dhe pastaj, pavarësisht se fëmia është trajtuar, ka vënë boost, e ka mbajtur me konsciencë për vite të tëra, shumë ndërgjeshëm ka arritur që nuk i është shmangur kirurgjisë. Çfarë ekzaminimesh duhet të bëjnë fëmijët për të evidentuar problemet të kolonës, në këtë rast skolioza? Pra çfarë sugjeroni ju prindërve, ju si mjekë? Patjetër, në një prindi është ai që ka kontaktin më të madh me fëmijët, edhe duke qenë se skolioza fillon që në mosha të vogla, e ndriti pak a shumë e përmendi deformimet që mund të marrë pjesa e shpinës, kështu që ai i pari që i bie në sy një deformim i tillë është patjetër prindi, i cili nëse është i ndërgjegjësuar për këtë problem, do ta drejtoj tek një mjek, një mjek specialist. Pastaj është specialisti që bën ekzaminimet përkatëse dhe padyshim një grafi është ajo që vë diagnozën finale. Ndonjë ekzaminim jo me shumë rrezatim, se përgjithsisht ne nuk i kemi shumë qef grafit të kalamajt, të jemi më bo, bërë një grafie, është, na shkakton rezatim. E para, ka rezik bërë një grafie në një moshë të vogël? Ka. Dhe dyta, a ka në një instrument që mund të diagnostikoj skoliozën sot pa pasur rezatime? Kam përshtypjen që sot edhe imazheria ka evoluar në mënyrë të jashtëzakonshme, kështu që edhe rezatimi që merë fëmia në këto grafit digitale është minimal. Padyshim edhe një ekzaminim, një vlerësim objektiv dhe subjektiv i fëmijës ka vlerë të jashtëzakonshme, se ne edhe me sy të lirë mund ta vlerësojmë një skolioz. Pastaj, nëse ne duam ta ndjekim në dinamik, unë them që patjetër që një vlerësim imazherik për të përcaktuar ka një aparaturë e cila na ndihmon, edhe më saktë është duke bërë pjesën e kolonës me gel. Edhe bëhet një, le të themi, një eko e kolonës ku dalin në mënyrë, le të themi, shumë të përafërt me pjesën e grafisë deformimin e kolonës kumate të këndi kopit. Pastaj aparatura të tjera të cilat janë pa rrezatim, siç është Spine 3D apo Formatrix 4D, i përafrohen pjesës grafit, po bëjnë një algoritm të posturës. Dhe këtë nuk duhet ta ngatrojmë pjesën e skoliozës. A thjesht na tregon se si qëndron, po nuk na tregon që ka rëndësishme. Më rëndësishme nga të gjitha, unë besoj se është ekzaminimi fizik që bën mjeku specialist ose fizioterapisti i specializuar, sepse atëherë do të drejtoj për të bërë një grafi. Dhe këtu është një abuzim i tejskajshëm në bërjen e grafie nga mendët e prindrit. Ose kisha komshin dhe shokun e çunit edhe po i bëj dhe unë një grafi sepse ai doli me skoliozë, po i bëjën. Kjo është një abuzim i panumërt, sepse bëhet një grafi pa miratimin e mjeku. Dhe unë them që grafia duhet, edhe një person që ka një skoliozë mund të bëjë disa grafi,
por në varësi me informacionin që marrin dhe rrisit që ai ka në mos trajtimin e skoliozës është më i vogël nga risku që bën vetë grafia. Më pyet pak Arteni, grafia është e dëmshme në këtë rast? Sa po ta thash. Është më e dëmshme mos zbulimi i kësaj gjëje se sa bërja një grafia. Tani grafit, rrezatimet janë ulur, nuk është më si më parë. Radimi, domethënë, por që një personi me skoliozë duhet të bëjë disa grafi gjatë jetës, por mos bërja një grafie është më rrezikshme. Është më rrezikshme. Ikim. Pak muzikë, deri kthehemi pas pak.